ligjit, edhe un kam lexuar, qoftë edhe shembja e këtij teatri kërkon të paktën 6 muaj, duke referuar ligjit po, e duke. Po absolutisht, duke referuar ligjit duhet 6 muaj, ne nuk kemi shkuar për të bërë barikadë njerëzore. Prit, opozita. Opozita, kryetari i opozitës, Brëm. Dhe disa de grupi parlamentar ish deputet. Po, kam edhe zonja kryemadhi pas pak në lidhje. Zonja kryemadhi sot janë atje për të treguar solidaritetin dhe suportin politik që opozita, forcat e opozitës japin kauzës dhe artistëve. Po, tash ti ka gjë më të tushme se të dalësh artistët të ti fyje kush? Ajo zonja Spiro Pali. Është e rëndë kjo, është fyese. Dakor. Pra, që e duhet thonë? Ne nuk jemi aty. Nuk kemi ndërmend. Po, për të luaj më rojë. Por ne, ka shumë e thash, jemi opozitë. Unë i këm ngullë kësaj pjese. Falë, cila është më rëndësishme se sa interesi publik, interesi gjithar? Më rëndësishme është ekonomia një fshatari në zonë e thellë të mirë. Kush po e lënë, kush po e lënë mangut? Kush është duke lënë mangut atë gjë? Pra, e shifni ju që kryetari opozitës është duke shkuar edhe tani nëpër qytetin, nëpër edhe duke takuar qytetar. Nuk e di nëse do më japësh mundësinë të komunikojmë edhe me zonjën Kryemadhi, ndoshta ti askush nuk ka lënë mangut asnjë nga prioritetet që ka dhe do të ketë opozita, që është marrë vetëm teatri. Por ne duhet t'i tregojmë shqiptarëve që do t'ju dalim zot, do t'i mbrojmë kauzat, dhe kjo është një kauzë, sepse po ju them, prona publike nuk ka bërë vaki që është themeluar shteti shqiptar, që nxirret ligj për të vjedhur pronën publike.